Ftoj në skenë një personazh të këngës pop folk që ka çarë shumë suksesëm gjithandej ku ka shqiptar. Zonja dhe zotri, në këtë 100 vjetor jemi nga gjithë Shqipëria mëmë. Në miniatur edhe në këtë sallë bëjmë Shqipërinë. Ftoj këngëtaren vlonjate Poni. Poni, të gjithë erdhen t'i marrin si shoqërues, mirë se erdhe. Me që s'kanë lënë shoqërues, do të rri unë me ty, shpresoj që s'do të kemi pasoja. Përshëndetje të gjithëve, është kënaqësi që ndodhem sot këtu. Uroj suksese, sa më shumë çmime për gjithë kolegët që ndodhen këtu. Çdo gjë konsumohet në jetë, çmimet janë ato që mbeten dhe na bëjnë të ndihemi krenar. Suksese të gjithëve. Atëherë ndjekim nominimet pop folk. Best Pop Folk. Zonja dhe zotërinj, Mimoza Shkodra. Në këmbë të zemrës, ke gurë ndjenja, plot dëshi, o gurzi, se pa shpinës time keq fle, e t'ardhmen ma vre. Në këmbë të zemrës, ke gurë ndjenja, plot dëshi, Së pari faleminderit fansave të mi, faleminderit Genc Prelvukës, kompozitorit ma të mirë. Është balada e dytë që fitoj. Falenderoj Astrit Stofën për gishtat e tij. Falenderoj edhe vllaun tim Lulin që gjithmonë jep mendimet në këngën time, edhe siç është manaxheri jem i dihet. Falenderoj s'dikon tjetër, Entermedien, Selmen, Kacin, Valdrinin për sonte. Faleminderit Ziku TV të gjithë juve, faleminderit.